Krejt që ka kemi mësu prej atyre takimeve, është diskutuar që asnjëri nga liderët që kanë qenë pjesë e takime, liderëve nuk kanë një marrëveshje, nëse mund ta themi, që mos të ketë president partijak, jo politik normal, po partijak, ose siç ata e kanë diskutuar që mos të ketë president me libresë partije. Unë konsideroj që përderisa ky është një parim që ata kanë vendosur, atëherë mundësit për një kandidatur që vjen prej sferës jo partijake, politike në vend, mund t'jetë i konsensual ose i pranueshëm. Në këtë rast mund t'jetë edhe vetë zonja Osmani, sepse ne dim që ajo ka dhënë dorëheqje nga partia e saj që ka themeluar Guxo, dhe sot ajo nuk përfaqëson asnjë parti politike aty. Ne dim afërsinë e zonës Osmani me LDK-n, dhe për të kësaj e konsideroj që LDK mund të qëndroj prap në sallë, mund mos i ketë këto 15 votat në pako, sepse ne dim edhe zoti Abdi Gjiku ka pasur të lashe, por megjithatë mund mos ketë interes as LDK për ta çuar vendin në zgjedhje, njëjtë qysh nuk i konvenon as vetëvendosjes që ka shënuar këtë rezultat që ka shënuar, e as PDK-s e cila pret etablimin e figurës së zotit Hamza në krye të partisë. Tashmë ne mund të shkojmë zgjedhje çdo fundjavë, por megjithatë duhet menduar se çfarë rezultati do të marrin këtu parti politike mbrapsht, sepse nëse është rezultati i njëjtë, këto duhet ta pranojnë këtë që prezanton zoti Kurti sipas kësaj logjike, sepse po shkojmë në zgjedhje do të jetë në këtë situata. E konsideroj që zonjën Osmani Mirfilli mund ta propozojnë edhe 30 deputet tjerë, për shembull 12. Se të mos e propozojnë 30 të vetëvendosjes. Po mund ta bëjnë edhe këtë, po mund ta bëjnë 6-7 sa janë të Guxo, 12 të LDK-s, disa të tjera aty që ka vullnet për ta mbështetur, pa diskutim që mund ta bëjë edhe lëvizja vetëvendosje. Por megjithatë, në disa situata flitet këtu për afërsinë e zonës Osmani me zotin Kurti, në disa situata tjera thuhet që jo, Kurti nuk e bën Osmanin sepse kanë pas ato gricjet publike për plasjet për çështje të ndryshme. Domethënë duhet ta ndajnë mendjen aktorët që nuk janë pro zonës Osmani, cila është Osmani. Kjo që atakon kryeministrin Kurti apo kjo që është bashkëpunëtor